Angazhimin e policisë dhe strukturave të tjera, përfshirë edhe forcat e RNA, për kapjen e një personi me rrezikshmëri të lartë në qytetin e Vlorës, i cili pas shkëmbimit me zjarr edhe me forcat e policisë, tashmë është arrestuar, ka mbetur plagosur dhe po merr ndihmë në spital. Detajet i përcjell kolegu Edi Ruçi nga Vlora. Përshëndetje Edi. Përshëndetje, Drejtoria Vendore e Policisë në Vlorë së bashku me forcat RNA kanë marrë në mënyrë operative informacione se një i shumë kërkuar 47 vjeçari Gjevair Jonuzi ka qenë në fshatin Oshtim të Vlorës. Menjëherë Policia e Vlorës në bashkëpunim me forcat RNA në operacionin e koduar Oshtima, për shkak të vendolljes të shumë kërkuarit, janë nisur në drejtim të fshatit në afërsi të qytetit të Vlorës. Menjëherë sa kanë pikasur të dyshuar, kanë filluar që të afrohen në shtëpinë e tij dhe janë dalluar në moment nga 47 vjeçari Gjevair Jonuzi. Për këtë arsye, Gjevair Jonuzi, i cili kishte dhe armë zjarri me vete, ka hapur zjarr në drejtim të forcave RNA. Por ata kanë bërë të mundur që pas shkëmbimeve të zjarrit të arrin ta plagosin të dyshuarin në këmbë dhe më pas ta arrestojnë atë. Është sjell tashmë në spitalin rajonal të Vlorës me urgjencë, por ndodhet jashtë rrezikut për jetën pasi plagët që ka marrë në këmbë nuk i kanë rrezikuar jetën. Për momentin mbahet në dhomën e urgjencës, në dhomë të specializuar në forca të rrepta sigurie, dhe siç mund ta shihni dhe nga pamjet mbas shpinës time ndodhen disa furgon të policisë së Vlorës, të cilët po bëjnë sigurimin maksimal të të dyshuarit në dhomat e urgjencës të spitalit rajonal të Vlorës. Kujtojmë se 47 vjeçari Gjevair Jonuzi në muajin nëntor është pallur ndër 8 më të kërkuarit të qytetit e Vlorës nga Drejtoria e Posaçme e Policisë Vendore. Ai akuzohet dhe është dënuar me për veprën penale të vrasjes me paramendim me 25 vite burg nga gjykata e shkallës së parë në Vlorë, teksa gjithashtu dyshohet dhe për vepra të ndryshme penale si kultivimi lëndë narkotike, por dhe shpërndarje trafikimi lëndë narkotike. Tashmë ndodhet në dhomën e urgjencës dhe po merr ndihmën mjekësore dhe më pas pritet transportimi i të dyshuarit në paraburgimin e policisë vendore të qytetit të Vlorës. E qartë, mirë Edi, faleminderit për gjitha detajet, do të sigurisht më përcollën në këtë komunikim të drejtë për drejtë me studion e Ora News.